moj, vajzë, ishe ndjekje famën, ike mas famës direkt, ha? Po, kjo ta merr Ti ishe të në gjumë muzikë, Lali, që me bon? Me Ja, direkt, direkt, direkt fyt për famë. Ike direkt. Po fajri më futi, rëp. Me fajrin isha të fol. E shet me të një 3000 veta, ha? Pa, unë vdes pas fame, rëp. Po se ta pa gjysmë për famë, marë. Kena që si e më me të një. Maroj, rëp, maroj. Qa nuk bëj për famë? Rëp nuk shihesh me syrën. S'kan pa Rëp. Po pse pa më shaf atër, pse erdhe me më paj herë? Që ka të shëty? Ha? Hera po një kreme si që hera po, me të nuk di më ku me të pa. Po, ja që. Po, unë dole nga ishe ti dhe erdhe prapë, pse thu pse rren, është hera e dytë që jetu më paj herë. Po të mbyllë do e si venonën, as Leksi të na qu, as Gizës të gjumë. Taka, taka, tak. A ju kam thënë që jam fiksimi çdo Po kujtë. Po presion. A ju thashë, Pa di, pas ka qef Kosovar, ja, ka, ki, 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 qyri bre, E, po po presion, është thonë jo ka i bën presion pare. qa tha se se kuptova, jena na i përkthes këtu rëp. Ja, marrë e shpia, rë. Ta sura pas nuk do vashi gjerën të mota, kur ti do të skupton. A, që tha, ma du, Kur sa ty, o bandit? A, si tha me banditin, rë. Jo, rëp. Ja shira të po s'ka e ka e fus në kosh. Po, pute rëp, s'ka qa duhet, se je 300 kile njeri. Hajde, ma, hajde. Edhe me pas i metër, a kuptov, s'futet. Ke pengesë. Roadworks reported ahead on May 90 in a quarter of a E, mile. po, po, A se, po, gjë me pa, me pa të utën E, këtu. pas e po, sa banditin, e. Jam edhe kështu, mos të dukem si vajzë e brishtur. Vetëm prej kurvave si ti e haj nuk bulizon ato. E, në, në, mos se kena bërë me ka. E ka lali do bësh aksident rëp. E ke mirë. Nuk bulizu prej kurvave si ju dy. Jo, e ke. Ta futi, futi, a bravo. Sa dhurja karja. Na me i fut këti të rëp të marrim smunje. Pas ke has infeksion, ha? A si era, valon. Jo, Jo, rëp Kosovë. Pra ne s'ta fusim se jena klin, As të jena. vjen, as të vjen marrë, je gjithë kjo kurvë dhe thonë balliqe kështu para 5 vjet. E, ka dhe një mona qaka mos na bë moral se rri të bo laka laka në live nga mëngjesi deri në gjak mos na bë moral tjera. Pas ke pit kushte. Toni të palestrën aty, mos rri këtu fëlkët, se me rajër është nosh është më shumë. Ja kisha futi kelbaz me të shifra. Ti pati, ti pati. Mund ta shkërdhej pisin ti, ti s'më shkërdhej pukjon se ta ki modën, ta rrej modën e vogël në djep. Edhe në besën. Ju se qiva modën, pa di po si dini natën më shka se nuk pëlqen. Njërdha. Po të rëp, rëp të mota seriozisht e kjo, plako. I do elegant si puna eme. Ta elegante ti më rrot kari, gjyq kari, sa kari me kjo është karavin. Foli ai, i bukri dheut. O i bukri dheut. O principesha i planetit Tok. E, lene më se bollizama, nëse kena shok. Ah, po mirë, vetë po flet këtë më kot. E moj kur, e moj kur që është kisha shi me shkop bejsbolli. E moj kur me të futjer në dhomë qa e trupi, jo. A tha për para rap që së më kishte tek me dur kështu ashtu tani nervi. Po acarot, po vlum për mrena. I ka rap që as me nxjerr, s'ja del dot me nxjerr. Bravo. Ua, se ki bon. Po që janë tonë të qojmë dy sa elegante je? Po e hek më vari kar se s'kam nej, s'kam s'jetoj me Qa të rego atë zhab, atë zhab që e ke? O fajër bëft mirë se u knaqë rap. Pas ka sjell zoti program të bukur për me pa për hambuk. E, e. E kena shok banditin, mos vale ose prej. Nëse ti të rri banditi tamam, si thot më gjë. O shaj se, o shaj se të merr ty ati ja shifsha, krejt fisi ngoj, shaj se të merr ty për nuse. Rob në gjithë ja shifsha. Po dole me nxjerr nga pantallonat, rap. Ta ka E bërë rob, e rob në gjithë ja shifsha, shaj se të shi ty. Ja Yes, shifsha yes. rracën pjell. Ja para 6000 vetave pe them, publikisht. Ja, Shaj se ta pikon ja shifsha rob. Tu rrit vlera Ara, futbollit. kanë 6000 vetë, 1200. Po them me fjalë qifisa. Rob të bane burr. Gati për të martu je. Vetëm tim se si të gjemi nuse rap. Po ik më shik, ik, ik më shik këta rrugë zotit ere, ik këta rrugë zotit se je gjithë kjo vajzë. Ik këta rrugë zotit ere. Pantallon. Sa marrë për ty. Ta ki më rap të di. Ora, s'ke turp, gjithë kjo sa vjeç je, vajzë? Sa vjeç je, sa vjeç je? Nuk japim informata. Sa vjeç je, ha, sa vjeç je? Ora, s'të vjen turp, je gjithë kjo vajzë, he këtu bala gala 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 si si. Po vetë janë nisë më me post Se ke s'ke pak turp. Jo, Pak respekt for yourself. I have respect for myself. You don't have respect for yourself because you see a girl and you tell like you are a bitch, you are like this, like this, like this. You don't have respect for yourself. Rri të bo si buç aty. Të bo burri 2 metra, rri të bo si buç ma qa karë. 2 metra me pak. E gërë. Ta kena pasur puna ju. E meriton legeni. Se ka 2 javë më rre për 200 pound. Mytë zemër, mytë, biri. Biri më. Aty tash i do bëj. Aty ti ka ra zoti. E vetëm mos e bolli sa, mos e bolli sa ke pesha. Se bullizaj, po mos të foli këtë më kot. Po bullizim jemi njerëzit e parë, se unë s'bullizojm dot, ta kuptoj, unë e njoh shumë mirë veten, se prekem dot. Po di me bullizu, se i shohim pikat e dobta. Mu mund të më thajnë që të dojnë, nuk më prek asgjë gjë, se s'kam... Nuk të tregoj se ka. E, o te uta. Nuk të tregoj se ka të banditi. E rrugoj me të pa me pasqyrë, se nuk e shef pikë bërë. Mos shpenzo, bro, mos shpenzo, bro, ski, mos shpenzo, mos shpenzo të rujtë zotit, don't spend. Edhe si tash ty më i vajzë. Se vajzat si ty, ka dur si plot, nëse s'ta mori mendja për gojore, mushe fytin sot. As nuk më intereson, këto janë muhabete që rrinë trunin ton, s'merrem me këto punë, o. Për të. Po jam në plotë. Më ja bone, se më ka 2 javë që më rre për 200 pound. Përshëndes o shqiptarja jonë që na ke ndëru Shqipërinë. Jera, pse je ti për na ndëru Shqipërinë? O krenaria jonë, o krenaria jonë. Do ta them i gjë vllai, do ta thot tamam sinqerisht, po jem as me marr. Rob, më vjen keq se janë vajza shqiptare, edhe nuk ju shkoj mi bën këtë gjëna, rob. Për zotin. Nuk më intereson, në Lali, nuk më intereson mendimi që mund të kesh për mua. Tani kjo vje këtu për mend kari, pidhi, zhona, varikarin, nuk shkoj e vaj. Po sikur ja kam nisur muhabetit. O Lali, po hikë Lali se të njeh një Shqipëri e tërë, a kupton, mos më bë muhabeti kështu. Po një Shqipëri e dhëm një mu, nuk po them që s'm jo, një. Nga mëngjesi deri në darkë, a kupton, për pak famë vin më thu mu. Ore, ore, ore. Po hik Martiani, po, shko po, Ore, kur të them kur të them ty kur, kur të them ty kur, nuk është marrë për mu. Po kur vjen ti të më çapu karin, Po, pse, pse nuk të vjen marrë ty? Kur sa marrë marrë? Bazament me thon. Ç'a bazament i ke? Më vjen në shef edhe thu. Ti vjen live këtu, ti vjen live këtu më përmend karin, përmend gangsterin, jo. përmend ç'a më nëse do të më do të mbaj mirë. Nuk thash as kar, as gangster, as i gjë për gjëje. Vet janë ishe me shajt edhe tregova vanin tot. A Po na flliqni, po na flliqni kombin, oj vajzë. Po nxore me, po nxore. Ora, a ke kushëri, a ke vëllezër ti që të shohin këtu? A ke njerëz të familjes që të shohin? Po, kam njerëz të familjes që më shohin, janë krenar për mua se e din se kush jam. S'merrem me fjalë që të guja jote e pist hale, rëp. Rëp, nuk Janisi ka knërë. Guja, se Janisi ka knërë. Më tregon Rëp, vetë Janisi ka vetën knërë. se që je hale, a kupton? S'kam pse njerëzit e mi që më njohin, me menu kush për mua se rri halja jote tu që të mut. Kjo muzikë përshtatet me këtë. Këtë përshtatet. Jo, jo, largoj gjithë fëmijët e vegjël. I rash, i rash në qaf kat, i trash në qaf kat për zotin, ma halal. Lana ma i leshe, sa i ulët banditi, pa pra bëgjes të kam banditi për Amerikanës. Allah, tani kjo janë gjithë puna. Tani kjo do më bulizu mu, si arab kjo shihet me shofer autobusash, e kupton? Ku lind ideja? Dhe këtu më thot mu kjo bark malla, e kam kuptuar. Jeni shumë të bukur kur janë nisni edhe folni për njerëzit këtë më këtë. Jeni shumë të bukur, pa ditë se si e ka emrin, Kush është, qa jetë e bën, jeni shumë të bukur. Programi juaj është shpikje. Stay in the left. Stay in the left Ju two lanes. vetëm të shpikni, se nuk mund të flisni për njerëzit e tjerë, as për veten, se s'keni ç'a me fol për veten. Oh, vlla, Edhe rrini shpik. Vazhdo programin live. Ika dola. Qa lyp, qa lyp ti me mu me farin? Oj vajt, qa lyp ti me mu me farin live? Unë e kryena Isha me farin, erdhe vet. Ek, më Pa shkruaj të robët, ta them drejtën. Ka kishte zgjidh na njëm TikTok që të kishte tërhek për këtë që i njihën TikTok, banditin. Ka kishte zgjidh, po shemë. Unë se një fare banditin një herë. Vetëm e kam pa live. Shumë meme. Hajde, ma, hajde, hajde, hajde. Po të live në Bandit, jam bandit për i hajde, ma, hajde. A kishte z... A ka kishte zgjidh TikTok më ushqime, kanë puna. Qa jetë të thëmë? Mi po them ka kishte zgjidh me kanë i marrë, ashtu se duhet ma zgjidh se s'ban me hap kamp me ta. Me zgjedh një që më tërheq, thotë si tip. Po, po, s'ka gjë për mu, mos e rruj pjesën, se ka problem. Është një çun, jo, që është i bukur, e kupton, sipas meje është një çun nga Kosova, nuk e di se si e ka emrin, jeton në Gjermani, edhe bën video, edhe është shumë viral. Po, E di se si e ka emrin. Qësh? Ama ja, se ti me këtë ishe shqipe, mos bë si vështirë. S'ke la shofer kamioni i Itali pa ushqim. Qa je të thonë më rëp? Unë nuk them që jam e virgjër, por mos e bë muhabetin kështu, se nuk është e vërtet. Tani nëse na pëlqen, na i kush, a kuptoj, dhe është super i bukur, normal. Do ushqimi ditë në dojës tem. Ja. Po, leve kar, ai të blen komplet si vis. Po, Ma mirë, mos o Lali, qa mendon se është leku që i bën burrat burra? Po, leki shi modrën, dina me modrën. Na intereson leku, Lali, se nuk që jemi për lek, që jemi për qafë. Jo, ti për lek nënë mund të bësh një vitore. Nuk do Sa veta ki? 100. Marius, thank you. Sa? 100. Oh, mashallah pas kërë për modrën. Ta ka bu zoti rriks kërë. Jo sa tyre. Jo, mos pa pas zoti rriks për mua, se unë s'jam nga ato tipa. Nari. Okej, a që unë na, pas.